Drejtuesi i prokurorisë speciale SPAK, Arben Kraja, ka bërë një deklaratë të fortë, jo thjesht për ekzistencën e grupeve kriminale në Shqipëri, por pohoi se ato janë shndërruar në organizata më të egra. Deduksioni vjen si pasojë e vrasjeve të ndodhura kohët e fundit. Është egërësia, po të qose mund të shprehë kështu, në kuptimin e pasojëve që ato sjellin. Shohim për ditë rastet e vrasjeve të ndodhura në të gjitha këto zona që unë përmenda, qoftë shtetasve shqiptarë që përfshin aktivitete kriminale, por dhe shtetasve të huaj. Shohim gjithmonë më shumë përdorimin e teknologjive të fundit që ekzistojnë sot digitale për nevojat e aktivitetit kriminal. Telefonat e enkriptuar, rrjetet e enkriptuara, sisteme digitale, të cilat përdoren nga ky grup elektroaktivitete kriminale. Shefi SPAK tha se grupet kriminale kanë ndryshuar trajektorin e aktivitetit të tyre, duke zjeruar atë deri në Dubai. Gjithmonë më shumë shohim element të aktivitetit kriminal shqiptar që shtrin aktivitetin e tyre duke filluar që nga vendet e origjinës të Amerikës së Jugut, ku fillon transporti i drogave të forta, vazhdojnë aktivitetin e tyre në vendet tranzit, ku kalon droga, kanë aktivitetin e tyre në vendet ku konsumohet droga, në vendet e Bashkimit Evropian, në vendet e mëdha, por ushtojnë aktivitetin e tyre edhe në vendet e tjera, siç është Dubai. Arben Kraja deklaroi se këtë betejë me grupet kriminale, asnjë shtet nuk e luftoni vetëm, e përpasoi nevojitë të bashkëpunimit. Kundërpërgjigja duhet të jetë në ngritjen e strukturave, në forcimin e tyre, në bashkëpunimin, asnjë shtet i vetëm nuk mund ta luftojë vetëm këtë lloj aktiviteti kriminal. Shefi SPAK i bëri deklaratat gjatë një takimi të përbashkët të zhvilluar mes antimafias italiane dhe prokurorisë speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit.